me fëmijë në kuadrin e emisionit të mëngjesit. E sot do të flasim për një temë të caktuar. Çfarë çudie? Gjithmonë flasim për tema të caktuara, po zakonisht flasim për shkollën, udhëtimet etj. Sot do të flasim për sportet. Jemi mësuar zakonisht kur flasim për sportet me pas djem këtu, po këtë herë kemi vajza, se edhe vajzat merren me sport, edhe pse në plot raste sportet e padrejtisht, kisha me thonë, sportet e burrave ose djemve janë më të popularizum tek publiku. Po, tja fillojmë mas pari me mësafire tonat, njoftohemi me to. Këtu e kemi Rinesën. Mirë mrama, jo, po, mirë mëngjes, Rinesë. Mëngjes, mirë. A e mirë? Mirë. A për lodhësh? Opa. A merresh me sport, a vesh këshur sport? Me sport merë, na dhe shikaj sport. Në qka? Qfar sporti? Volleyball. Volleyball? Luar, po. Mm, ku është rënë volleyball? Në shkollë, kur dal jashtë. Ku e ke shkollën? Mjerë Grameno. Mjerë Grameno në Fushë-Kosovë. Mirë, e këtu e kemi edhe Alenën. Alen, a e edhe ti shoqe e Rinesës? Po. Po? A ke një klas? Në klas bashkë. Po. Cila më sani më? Edhe me këto dyjat. Edhe me këto dyjat? Po. Cila në kishë shoqe më të mirë? Gjemilën e kam. Gjemilën e kishë shoqe më të mirë. E ti, Alena, a merresh me lumë volleyball? Po. Po, a? A e ke qef kështu veç me lujt sa me pas një aktivitet fizika, lumë ma shkon edhe nëj klub me ushtru, a ke qef me lujt ma vonë edhe nëj klub? Jo, veç volleyball. Veç si rekreacion kështu. Ok. E Gjemilën e kemi këtu, shoqen më të mirë të Lenës. Rinesa s'dia u i dhnu që tha. Jo, unë e kam Maker. Ha? Maker e kam. Ti e kemi, a, do më thonë këtë këtë kështu, do më thonë si X, pas kemi shështu. Gjemile, a lumë volleyball? Po. Edhe ti volleyball, a? Ju në ajë sport tjetër? Ka një herë futbol. Ka një herë futbol? Ok, a lumë futbol me vajza tjera apo me djemë? Me dyja ka një herë, një me grupe. Dhe më thonë, edhe me dja mund është me lujtë edhe je e forë në futbol? Pak a pak. Apo, a? Po. Qa kështë me lujtë? Ma shumë kam qa volejbol. Volejbol kështë me thonë. E futbol kë luna, lunë ma shumë në solë, ma mbrojtja, portiere, a qka? Portiere ma shumë. Portiere? A, okej, edhe gjatësine paske, dhe më thonë, ta mund këke për portiere. Mirë, ti me eken se paske shoqe. Edhe këto shuqe i kam. Edhe këto e ki shuqe. Veç ato pak ma shumë. Veç ato e ki pak ma shumë. Ma boni Alena kështu. Po, normal. Apo, Alen, shuqe të mirë paska. Oke. Meka, që sa një është me Rinesën? Që një vjetë të gjysë. Që një vjetë të gjysë? Vesë që një vjetë të gjysë edhe ki po shuqe më të mira? Po. Apo, a? E kam pasë edhe në kapsht. E ki pasë edhe në kapsht? Tani një nëndo me shkullë. Po dhe vështë dëmë përsko, ka vështë që një vjetë e gjysë. Po të një sinë e po. A të një sinë e po? Po. E të një një po prapë? Po. Okej. Cila është kështu ma dominuse, mua betë përshamu kur dëndë dikush me bu një qevë, që së në shënë pehiq, ma kryfort? Dyjat. Dyjat jeni kryforta? Po. E qëshja deni kore... Sinë edhe atë shumë. Qëshja deni kore keni na i konflikt? Ka një harë i kira sanët e njëjta, dërshjat e njëjta, ka një harë si kena. Kur si kena, veçilojna që është të hajtë. Veçilojni që është të hajtë. Për lojni janë diska mës me fullë. Se vazhdojna. Ok, e ka ndodhë në erë mës me fullë mës veti? Ska ndodhë. Ska ndodhë, a? Jo. As më rej? Jo. Jo, më rej. Volleyball, a lujnë ti? Lujnë në shkollë me shumë qëtë. Në shkollë, ma shumë. Po. Të më thënë, nuk jena i klub të volleyball. Jus, ja. Mirë. A e keni problem, a e ki problem me lujt me syza, onë për shumë lujt kom pas syzat, e më dufë kemi lidh, kër lusha ushtrejsha volleyball, më dufë kemi lidh me pe këtu, një në nënë, edhe onë në tjetër, mi lidh këgja shtërëngushëm, që mos me mëra syzat zë plurës. Një se nuk më vinë, a më kërim kona e po kërim pëshin të ne, ma jo. Tash nuk binë? Jo. Oke, edhe nuk tutë është nëjën me bo me trok topi, që me ta mëra ftyrën. Duhet më rujt. Duhet më majt durt të në kohë nështu, më rujt prej topave, do më thënë më majt durt, se për ndryshe mundë në më vranë. Gjithmonë e kom pasë që të frikin kër kisha syza, që mës për më rok topi edhe për më aprejnë faqen, ose një qka të tilë. Po tash është mirë që ka përparu teknologjia, edhe tash kemi thjerëza. Më thënë me thjerëza është shumë malet. Unë më më dalesh të pra më kom thjerëza, edhe nuk vrejet hesh që kam nevoj me mbajt syze edhe mund është miluj sportet pa kurfar problemi. Mirë, pse jo mërmendja që është i rënsishmë sporti?
A edhe na i kosh? Po, nëmeraj se është imi përshënditin tonë. Se? Që thonë, është imi përshënditin tonë. A e kiti na e rast? Kina aktivitete, jemi ma të angazhun të ne. A e kina rast prej vetës, për shamu, qysh të bënë mundi volejbolli, masi që të lungë volejbolli? Ani është ma mirë ma vonë, mas volejbolit, ani është shumë e lodhë në të... Po, së bëj aktivitete, për që ta, një na ma mirë. Okej, do më dhënë një është ma e lumë të, na? Po. Okej. A e dina kështë tjetër? Qa na vynë sporti? Ha? Jo, a? Okej. Mirë, sa shpesh luni volejbol? Gati që të ketë. Gati, një, 30, atë e kur kina të kotë fizike, lujna, po. A dhe ka njerë rina në klasë. Bërë një ushtrime në klasë. Bërë një ushtrime në klasë? Po. A, dhe më thëmë, po përshet edhe, qka, qonë edhe bërë një ushtrime kështu? Po, po. Dhe më thëmë, me mësusën, me asumëtore, fizikë, fizikulturës, edukatës fizike. A, dini që këtë nërë i kena thonë fizikulturë? Jo. Edukatës kur s'ke një për fjallin fizikultura? Po, e di, më tre ma e modhe, kërë u kom klasën gjoshtë, gjithë i ka thonë fizikultura, shtarë që i i thëtë gjithë fiskulturë. Fiskulturë i thëtë? A, okej. Ti s'pas këni për fjallin fiskulturë, kura? Jo. A, në shkëm një përse këm diqa i bjenë. A, okej. E thjeshtë është, do më thonë, fizikë edhe kulturë, kur bohën bashkë, bohën fiskulturë. Do më thonë është kulturë fizike. Si edukatë fizike, kjo i bjenë kulturë fizike, fiskulturë. Fiskulturë i kemi thonë këtë nëherë. Bile nëse him edhe në fjallorë, të gjusë, sësat më Shqipe zdinë vërtet pëse nuk e përdorin mu në përshkollat tona si emër fizikulturë, po me thonë edukata fizike, po nëse këshyrim fizikulturë, me zëkëka, që, fizikulturë, kalitje e gjithanshme e trupit të njereut në përmjet ushtrimeve fizike, kulturë fizike, edukim fizikë. Pra, kjo është kuptimi i fjallës fizikulturë, kalitje. A dini që të më thonë fjallë kalitje? Jo. Qa e mërmendja? Që të më thonë? Me kalu në i sen. Kalitje. Me qka? Me kalu në i sen. Me kalu në i sen. Ose me bo kali në i ka. Ajo. Mirë, prej fjallës, pra fizikulturë, se fizikultura kërë po shpjegohet këtu, të pëthënë është kalitje e gjithanshme e trupit të njereut në përmjet ushtrimeve fizike. Qëka për jo mërmenja që i mundët më konë kjo? Pra të pëthënë kalitje, fizikultura, për thëtë edukata fizike, është kalitje e gjithanshme e trupit. Qëka për jo mërmenja prej kontekstit? Atën e... Argëto është argëton këtë trupin qështë. Okej, tjetër në Najsan? Qa për e më rëndja? Prej kontekst, për qësaj fjallie, qa mundet më konë kalitje e trupit, fizikultura. Të më thonë, forcim, kalit, nëse e këshyrim, e bëj më të fort, më të qëndrushëm. Të më thonë, forcovët trupit. A këshyrni kështu Naj Sport në televizor? Qa këshur me ka? Qa vëllë karate. A po? A karatiste e ja? Po. E pëse s'kallëzove? Ti vesh për volejbol fole? Zdim. A që sa është në karate? 3 vjetë buon, edhe pak. Djetur buon 3 vjetë. 3 vjetë buon. Këshur karate në televizor? Këshur i karate në televizor, edhe futbol këshurin. Edhe futbol këshur? Po, po. Karate në këshur sigurisht gjatë olimpiadës, a po? Po. Aha, mirë. A kur ushtron ti karata, e ushtron vesh ato katet, apo... Luftat edhe katat. Edhe luftat? Po. A jënë të fështira luftat në karate? Jo. Pse, as ka aty goditja, na i sena, as mund është me... Po, është amë nëse godit, të marrë vrejtja. Po. E qëka duhet me bojt gjatë luftës nëse se godit? Vështë duhet me afru pak, shambo. Nëse të me marrë një pik, e afru shumë pak. Duhet me afru kështu, me afru shumë afra? Jo, e për ngrustin edhe afru shumë pak. Qështë e bën? Të më ngrustin qështu edhe afru shumë afr. Aha, të më thonë se godet kështu? Jo, se marrë vrejtje, hup. Po kështu? Po. E dikush me, a të ka ndodhë nëherë me marrë vrejtje, të më thonë me më shu dikuj qatë shumë që me ranë tuk?
Jo, s'm ka ndodhur. Jo, s'ka ndodhur. Do të thonë kokë e kujdesshme. Po. Okej, okay, çfarë shiriti e ke në karate? E kam të kaltërt. E ke të kaltërt. Se në karate janë shiritat, për ata që e dinë, ja fillojnë pe shiritit bardh. Po. Edhe tani vazhdo. Deri te izi. Deri te izi. Do të thonë izi është më i fortë. Po. Hmm. E futboll, çfarë kshu futboll kanë cilën e kepë kshu, ai kshu kombëtarët, kampionatin evropian, andaj sa. Kredi kshu që në televizor kur luajnë. Kër kanë gara. Ok. Cëllin e kepe do në masë shumë ti? Në? Cëllin e kepe do në masë shumë ti? Realin. Real Madridin? Po. Ah, ok. Të të qeka Realdi. Mirë. Të tërkosh, a këshur sport e tjera? Në. Që a këshur të rines? Futbol, volleyball. E ti cëllin e kepe ki, më stu edhe të Realin? Ha? Realin. Edhe të Realin? Ah, do më thonë shoqet, ngushta ka kanë edhe me ekipin. E njëjtë, do më thënë. Më përqenë ma shumë se Barcelona. Ma shumë se Barcelona përqenë. Po zakonisht kujti përqenë Reali bile e urejnë Barcelonin, kujti përqenë Barcelona e urejnë Realin. A keni në ikon në shkollë që është me Barcelonën edhe të një shtyjni me ta? Jo, nuk në ka ndodhë më shtyjë, për nashta në ikosh është me Barcelonën. Po? Edhe më shtyjë së në ka ndodhë. Së ka ndodhë më shtyjë? Mirë, Gjemile dhe Alina, a këshur një sport në televizor, apo veç që shtërën i këshur? Unë e volejbol këshur. Volejbol këshur? Ah, oke, okay, që a këshur herë në fundit, për shama atë kujtohet në Iloj? Unë në Olimpiad këshur volejbol? Ti, volejbol, e këmë arrupa. A po, ha? Oke, okay. Mirë. Unë e këshur i futbolin. E këshur edhe ti futbolin. Po. Dhe në futboli prapë se prapë i pjenë sporti maj popularizumë, zë e këshurim këto. A po? Po. Mësë bëdhuj që me Realin. Edhe ti me Rallina? Po. Krejt me Rallina. Ue. Ti me kënjë? Une jëm me Chelsea. Kam qenë edhe me Rallin, se në gjitho shtetë e ki ka një ekip, dhe më thënë që të pëlqenë ma shumë, po zdi pse viteve të vullit më ka ndodhë me ndryshu, dhe më thënë tash jëm ma shumë me Barcelona. Atërë si më konë, atërë isha herë me Rallin, herë me na ekip tjetër, se Chelsea në kom kryesoni. Po tash jëm ma shumë me Barcelona, kështu që tash mundem i mushty Real Barcelona. Cilë lojtarë të pëlqen më shumë te Gjemile në Real? S'më di ti pe. A, po? Kejti më pëlqenë. Kejti pëlqenë? Po. Sigurisht Bellingami ju pëlqen më shumë këtë ashtë? Bellingami, Mbappéja, Vinicius Junior. A, unë të ashtë edhe Mbappé në keni në Real Madrid. A keni pa në herë loj në sport, pa për pasush qëka, të më thonë, ndash futbol, ndash basketbol, ndash volejbol, live në stadion, ose në sol. Po, ku ka Kosova me Lion, jëmë shku me këta me qëqyrë, edhe ja ka vlerë me shku edhe përse ka fitu. A, që është para dhe dite që ka? Po. A, Kosova me Qipron? Po. A, mirë, që shuta Kloja? Shumë mirë. Shumë mirë? Jëmë gëzu. Jëmë gëzu, tri gola i dha në Kosova. Po. Edhe, a ke atmosfera mirë? Po, shumë. A keni bërtit, a ju ka shterë zonit në instrument? Po, në ka shterë, po. A po, ha? Po. A keni me shku prapë ndeshjet Kosovës? Po. Besoj që po. A ke fështirë me gjetë bilet? Jo, bopi atë e ka gjetë. Po, edhe keni shku. Si ka ndonë bilet, atë e ka marë. Ka njerë ndeshja është e gjatë, do më thonë një orë gjysë. Do më thonë, si ka upi interesimi që atë lojës. Do më thonë, se ka njerë. Do këtë, kërë jëmë koni vogël, ka njerë, në vërtet, kërë merë ke babi me shku me këshurë boks, zgjatë ke shumë, se ka pas shumë ndeshje, dhe brenda një loje, kështu që karjeru baja ta, shtë avishë këshu shë aurën, sa u bërë, atër s'kena pas telefona mobil. Dhënë se një bo baja të gjatë lojës. Jo. E në Kosovë, si dhe rejtori, ju pëlqenë mas shumë ti? Mu më pëlqenë edhe në Zhegropa. Edhe në Zhegropa. Po. Edhe Vedat Muriqe, qështë. Edhe Vedat Muriqe, po, dhe tjënë shumë. Edhe Rashica. S'kënajt e lëmë për gjëme. E dhe Rashica. Oke, të mirë jo në gjithë. Po. Gjemile, a ke qenë a najloj sportit? S'ke po. Oke, kështë po se më shku të më thëmë futbol. Qëre, Mekra dhe Renesa, edhe pse nuk e keni në shosin matë mirë Gjemilen, mërën në nëherë në futbol. Po. A e mërën në? Po. E në asme, ha? Po. Qashtë, mirë. Ti, Alira, ke qenë a najloj të sportit? Në i salë nëse stadion? Aske, jo. Ske qena? Që e kështë pasër me këshurë masë qëpër?
shumë për volejbol. Volejbol, kështë pasë e për kështë. Okej. Mirë shumë, atër ti përdoj që volejbolin, në shtash mirë me hi dhe na i klub me luta. A ke mendu për se ta? A keni klub e më fëshkëstov të volejbolit? Po më do këtë po, kena. Shkolla, dhe më thonë të volejbolit. Mirë, atër dëshyre me ty Alen me shku në herë me po lojtë volejbolit, se janë të mira, janë interesante, masë për të pëlqejka dhe atmosfera, ki të ndryshet, dhe më thonë, qa keni po në i dalim mes lojës në televizor edhe lojës në stadion? Se mund televizor të që shumë do këtë, nuk më do këtë shumë interesant, a me shku në stadion, ka gjë ma interesant të më do këtë. Se? Sti. Edhe atë një atmosferë atë, më në shpërbërtit, atë me kombanis. Shpërë të muzika, da mirë në shpërë. A, muzika të një qëtë ma mirë, okej, për muzika. E, dhe qëshë ma kjarë të shike. Okej, mirë, thëmë, e, saj përket sporteve edhe në shkollë, a kene ndo njëherë turnamente në mes klasëve? Po. Shkallunin? Po, hajte? Në patën qitë njëherë më ushti me klasët e 7-ta, volejbol. Ju në satën klasë jeni? 6-të. Edhe? Njëherë më patën kanë qikat. Kena hup, tani djemët. Djemët nuk din nga të heshtë, djemët vesh futbol din me lutë. A, ok, s'di me volejbol. Tani e kena hup kejtë. Do din me lume volejbol, ama atë nuk u konë bashkë sakt, po e kena posë një... Nuk e kena posë një urtë lirë. Edhe tani... Mirë, ti a ki lutë në të lojë këndër klasës 7? Po, me këta kemë lutë, po. Edhe kemë matë fortë, se matë maja, po matë maja. Edhe matë gjatë me të ropje konë. Matë gjatë, normalisht, gjatësia është shumë e rëndësishme. E, ju ka ndodhë në erë me lutë si shkollë këndër në shkollë dhe tjetër. Jo e një në Mihal Gramena, po jo Aneksa. Jo Aneks, Mihal Gramena kërësorë, se keni Aneksin 1, Aneksin 2, edhe Mihal Gramena. Edhe... Po, në ka ndohë njerë, kina një me paralelet, kina shku të pishat e Slatinës, atër i në konë në klasën e 5, tani s'ka posa të rjetur, dhuk me më rjetin me veti, djem ka një futbol, një veqikavës në ka premtu ku a me lu volejbol, që janë isi më rëshit, tani kina lu në shkoll, ama për fatë ka që në hu. Keni hu? Po. Oke, e kundër në i shkollet tjetëra, a këni lujt në herë? Jo. Së mëndin të nëmë. Që vetë në kanë marë kështu kej paralili, në kanë qëtë të një farë fushë u konë. Këna mojtë, atë si u konë fushë futbolit, për në kanë mojtë qëtë sporte, atë në lidhje me futbol, kështë ka ditë futbol. A e në lëndu në herë në një në të lujtë volejbol? Jo. O ne jo. Nuk ka ndohë. Hej, s'ka ndodha? Jo, s'ka ndodha. A s'muzu, dishka, në bani mbrojtë se kështu në gjoj edhe në bryla? Jo. Edhe prap s'lëndoni? Jo. Edhe në herë, kure pata gjutu vërnë që të pata vro pak dorën. E ki vro dorën? Po. Po, edhe kjo pjesa këtu, për shumë, kur janë nisni me lujtë volejbol dhe isa mësoni, që kjo pjesa këtu dhe e më këqa shumë, a? Po, fillë unë pata shumë, kuta qatë tupin kështu fort, dhe. Kur ta hedhë dikush fort edhe kur e pretë kështu topin, dhe më thonë, ka gjatë din me dhim të që të pjesë topit bilejon dhim të pa durushme, po të një mas një kohë, dhe më thonë, si ju ndodhë në herë, mas një kohë, kur ushtrani pak ma shumë, të një sëndini më heqë. Edhe si do mas kur oftoft, djekë ma shumë dhemë, po. Zakonisht të volejbol luni jashtë, a? Po, jashtë, luna edhe në sol, e kina edhe solën aty, edhe luna edhe në sol. Ma shumë luna në sol. Sa e përket orës e fiskulturës, me arsimtarin e fiskulturës, a punoni, dhe më thonë, a veç jo jep topin në thët luni, bëni diçka, apo punoni edhe ushtrime të caktume, edhe ushtrime, edhe sportet të ndryshme? Orën e por që këtë në majtë, me vlakuës. Në qëtë me bë volejbol, në herë këtë lirë, mujna me bëshka dojnë anë. Orën e por që këtë në majtë me arsimtarin e edukatës fizike, adi në kam pësu me qëndrimi nga ditës, me këthy mbrapa, përpara, qështë majta gjatës, qështë majta gjatës. Startin e oltë, qështë majta gjatës, majta gjatës ga ditën, startin e oltë. Tani ka njëherë në alen urtë lirë, të më da me lujtë volejbol, qështë qatë. Po, nuk ka asë një nxënës, në alen urtë lirë. A ju përqenë ma shumë ora lira, në është nuk të amën me majtë orë mësimore. Tyja ty përqenë. Okej, mirë shumë që po merë ka pak edhe arsimtari me juve dhe pësë arsimtari në shkollë filore e mbajnë me në marë shumë me neve dhe kemi pas bile, e kemi pas detyrushme me vesh të amën roba caktu me shorëcet e kemi pas të kuqe edhe majicat e kemi pas asi majica me të shqyëdhojnë, keti thojmë njërat nërëshme, asi majica kështu që janë me kraosha që i thojnë që si majica e kemi pas këtë njërës, si këto gjumit që flajnë njërës me to q
qasi majice edhe shurcët e kuqe të gjithë. Da, një kena edukat fizike, një vë nga thot me vish trenirka ku kena. Trenirka? Trenirka edhe kuma, se ndosht në lenë. Do më thonë, patika edhe trenirka gjithëshysh. Për shembull, ata që s'kan trenirka, veç i thot, ka zërë marë menton edhe janë lenë minus. Ajo bën minus? Okej. Ajo ka ndodhë juve në herë? Po, mu, për herë por, kur kom shku në shkollë, kur kena pas edukat fizike, s'na ka të regu, arsëmëtore, edhe kom vish pantulla. Po. Edhe tani ka thonë, me si si kom të regu, s'po ta lo minus. A, okej. Edhe dhe njashtë se... Musë më ka... Për ndrysh, musë më ka ndodhë. Ty që bile? Mu më ka ndodhë një herë. Një herë vesh? Po. A të ka bo minus? Po. Po, a? Po. Okej, sa minusa të heket prishtet nota? 3 minusa bot një nesh. Një nesh? Po. E 9 minusa bot një nesh i pëllot. Një nesh i madhë. Okej, mirë, 9 minusa po bëjka një nesh. Po, mirë, jo, te paske vesh një minus në edukat fizike, a i keni minusat edhe në lanë tjera? Jo. Jo. S'kam. A, okej, vesh në edukat fizike. Ty ta paska falë. Ma ka falë, që se s'na ka të regu. Se ki di. Okej, mirë. Diskutum pra për sportet, po shtijet që volejboli këqa i popularizume, kemi pas edhe par djenë vërtet që guzdashtun edhe në emisionin tonë shkollën Prishtina Elite, që i ka 5 lokacionet ndryshme që mbanë volejbol, 300 nxansa edhe nxanse, të më thonë, sportista që ushtrojnë volejbol atje, kështu që volejboli për duket një pej sporteve matë popularizume dhe që shta edhe trajneri dje që është sporti maj popularizume në mesin e vajzave në Kosovë, dhe më thonë në kategorinë e vajzave është sporti ma i popularizuar. Kështu që shpresojmë që një të ardhme do të nabëhet si judo, që i kemi në Kosovë edhe i shkojmë në për olimpiada në volejbol. Falënderit shumë! Përsa, se në kapërsa. Falënderit e juve, shikus të dashtë.